Të ndëruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim. Jemi në minutat e emisionin Miku pranë jush. Sot është shtunë dhe si gjithmonë orën 20:45 minuta ne takohemi për të sjellë këshilla të vlefshme për sa i takon shëndetit të njeriut, por edhe tema interesante që kanë të bëjnë me shëndetin ton. Në mbrëmjen e sotme, në puntatën e tretë të këtij emisioni, do të flasim për një temë shumë të bukur, në fakt, e cila na përket të gjithëve, për një familje të re. Është shtatzania. Për këtë qëllim, kemi të ftuar në studion ton dy mjek të ndëruar të maternitetit Mbretëresha Geraldine në kryeqytet dhe të klinikës New Life këtu në qytetin e Durrësit. Kemi të ftuar zotin Dritan Shpati, mjek obstetër ginekolog. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Kemi gjithashtu edhe mjekun tjetër obstetër ginekolog, Arben Rugja. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Atëre, zoti Arben, ta nisim me ju. Për të pasur një shtatzani sa më të mirë, cilat janë ato parapërgatitjet apo rregullat që duhet kemi parasysh në mënyrë që t'i respektojmë dhe të jemi sa më shëndet gjatë kësaj kohe? Për të pasur një shtatzani sa më të mirë, çifti përpara se të vendosë për shtatzanin duhet bëjë disa ekzaminime, të cilat janë mos të nevojshme për të arritur një shtatzani të suksesshme. Por faktikisht në vendin tonë kjo nuk është fort, domthonë e pranueshme, sepse shumë shtatzani nisin pa i përgatitur. Zakonisht fillohet me disa ekzaminime. E para është anamneza që i merret pacientit për sëmundje të trashëgueshme familjare, siç janë diabeti, hipertensioni, apo patologji tjera. Pastaj fillohet me ekzaminime laboratorike, shikohet analizat e gjakut, nëse është e pranishme një anemi e mundshme apo jo, që në mënyrë që të bëhet korrigjimi i saj përpara se të shkojë në shtatzani, shikohen, bëhet ekzaminim për infeksionet ndryshme genitale, sepse është aparati genital ai që do të mbartë dhe do të çojë shtatzanin deri në fund. Dhe disa më të rëndësishme janë, bëhen disa teste, që është një rubeo test, testi për rubeolën, që është një patologji e cila mund të çojë në probleme të shtatzënisë deri në malformacione të fetusit. Në rast se ajo zbulohet se është aktive në moment, nuk lejohet që shtatzënia të vazhdojë më tej, ose mund të bëhet shtatzënia. Gjithashtu bëhet testi për citomegalovirusin, që është e njëjta situatë, edhe ky jep defekte fetale dhe nuk lejohet që një grua të ngjelë shtatzën në rast se ky është aktiv. Gjithashtu është edhe toksoplazmoza, kjo është trio kryesore në krase. Nëse kjo është negative, dhe nuk është aktive, duhet që mbasi të ngelë shtatzën, vetë këto gratë të ruen nga marrë e mundshme që mund meret nga feqet e maceve, ose nga produkte të mishit, salamrat dhe këto, kur janë kruda. Gjithashtu shikohen edhe për patologji tjera, futen dhe hepatitet, të cilat janë patologji, edhe në këto raste nuk rekomendohet fillimi një shtatzënie, sepse organizmi nuk e ka mundësinë për të çuar, sepse agravohet situata për nënën, dhe shumë i shumë patologji tjera që këto vjen parazysh nga mjeku. Po, po. Ndërko, doktor Dritani, një shtatzëni normale zgjat 9 muaj apo jo? Ndërkohë si bëhet ndjekja në tremujorin e parë, të dytë dhe të tretë të kësaj shtatzënie? Për të vazhduar pak atë që tha Beni, përveç këtyre lloj ekzaminimeve, u këshillohet femrës të kryej edhe një ekografi përpara se ta nisë një shtatzëni, për të parë gjendjen e aparatit brendshëm genital, pra mitrës, vezoreve, nëse ka ndonjë problem apo jo, për të mos qenë para të papërgatitur për ndonjë situatë, themi, jo të këndshme. Momentin që një çift realizon shtatzënin, ose të themi gruaja dyshon që ka ngelur shtatzën, hapi parë, do të thonë gjë e parë që i vete në mendje është vonesa menstruale. Pra në rast se një femre me menstruacione të rregullta i vonohen menstruacionet mbi 10 ditë ose mbi 2 javë, me një herë gjë e parë që bën brapo në farmaci dhe kryen një test shtatzënie. Momentin që testi rezulton pozitiv, ky është një ekzaminim që kryet, do të thonë, kryet vetë, do të thonë, nga pacientja, atëre me një herë dërgohet tek, shkon ke mjeku, do të thonë, për të konsultuar dhe për të vendosur ndjekjen e shtatzanis. Dhe që në këtë moment, krahas anamnezës, krahas ekzaminimeve tjera, që foli doktor Beni,
Ekografia pastaj është një metodik, është një mjet shumë i rëndësishëm për djegjen e shtatzanisë, për vetë faktin që është testuar në vite që nuk ka asnjë efekt të dëmshëm mbi embrionin dhe më pas mbi fetusin, edhe mbi grua natyrisht. Ultratingujt nuk kanë asnjë lloj efekti anësor mbi shtatzanin, plusi është një mjet jashtëzakonisht efektiv, sidomos me daljen e gjeneratave të reja të aparateve ekografike, të cilat ofrojnë një gamë shumë të gjerë të themi të ekzaminimit të fetusit. Normalisht numri i ekografive në Shqipëri është i egzageruar. Shumë shtatzëna thonë që bëjnë deri në 10 ekografi, kur normalisht një shtatzani e katër nevojshme kryer në 3 ose 4 ekografive në varësi të 3 mujorëve të shtatzanisë. Pra, një kontroll në 3 mujorën e parë, një në të dytin, një në të tretin. Në 3 mujorën e parë ekografia shërben për të vërtetuar një praninë e shtatzanisë, dhomzën gestacionale, embrionin, rrahjet e zemrës, pra vitalitetin e embrionit, numrin e embrioneve, vendodhjen e shtatzanisë, nëse kjo është një shtatzani normale brenda mitre, që ka dekursin e vet normal, apo jashtë mitre, që janë shtatzanit ekstrauterine, që i themi ne, që ka një dekurs krejt tjetër. Përveç kësaj dekursit normal të shtatzanisë, ekografia është shumë e vlefshme, sidomos në rastet e rrezikut dështimit. Pra është një mjet i cili na lejon të diagnostikojmë ato raste në të cilat shtatzania është e rrezikuar që të humbi. Dhe për këtë arsye, shoqëruar dhe me ekzaminime dhe me mjekime të tjera, mund të dilet, domethënë, situatës përpara dhe të ndihmohet pacientja dhe fetusi dhe embrioni. Në 3 mujorën e dytë, ekografia që përdoret për një arsye tjetër. Kryet ekografia morfologjike, e cila bëhet nga java 18 deri në javën 23. Do me thënë i thonë në fillim të muajt 5, në qofë se do të flasim në gjuhën e popullit. Kjo loj ekografie morfologjike naturisht duhet të kryer me aparatura shumë të njëra. Para, e dyta duhet të kryer nga mjek ekspert, ginekolog, të cilët themi kryer një ekografi të nivelit dytë. Pra nivelli parë është ai nivel të themi elementar i ekografisë dhe i cilësisë njëkohësisht. Nivelli dytë është një shkallë më lartë. Ekografia morfologjike shërben për të vërtetuar, të themi, për të ekzaminuar fetusin nga koka deri te këmbët. Me një siguri, të themi, natyrisht jo 100%, sepse nuk është mjet diagnostikues 100% i sigurt, dhe i efektshëm për të tëra llojet të anomalive dhe defekteve, porse në përgjithësi e kryer nga duar eksperte dhe me aparatura të mira dhe me një kozgjatje, të themi, të konsiderueshme mbi gjysmëore 40 minuta, diku e tillë. Është një ekografi që ne na lejon që të diferencojmë një fetus nëse është normal apo ka defekte ose anomali. Për fat keq, edhe nga përvoja, po trendi i viteve të fundit, sidomos i 10 vjeçarit të fundit, tregon që edhe numri anomalive dhe i defekteve fetale vjen në rritje. Kështu që për këto arsye dhe ekografia morfologjike është një mjet shumë i mirë, themi, për të parë nëse fetusi ka anomali apo jo, e para, dhe e dyta, nëse këto anomali janë të korrigjueshme më vonë pas lindjes së fëmijës, rrezikojnë jetën e fëmijës në cilën shkallë rreziku, ose janë anomalitë papajtueshme me jetën, dhe në këto raste ne rekomandojmë gjithmonë ndërprerjen e shtatzanisë. Afati është deri në 22 javë ose 5 muaj gjysmë, themi, sepse edhe ligji shqiptar dhe ligjet shumica e vendeve kanë një ligj për ndërprerjen e shtatzanive për anomalitë deri në këtë periudhë. Më vonë anomalitë që kapen janë të destinuar të vazhdojnë shtatzanit, vetëm në rast se rizikohet jeta e nënës. Pra deri në çfarë muaji ishte? Pesë muaj gjys. Themi, ne flasim gjithmonë me atë gjuhën tonë, domethënë 22 javë, pa llogaritjet tona. Ndërsa në 3 mujorin e tretë, pra muaj 7, 8 dhe 9, vlerësimi ekografik shërben për të parë rritjen e fetusit, peshën, madhësinë, sasinë e ujrave, lëngut amniotik, placentën, vendodhjen e placentës, ritmet e rritjes, tham që janë shumë të rëndësishme, dhe për të parë, gjithashtu, edhe anomali ose problemet cilat mund të shfaqen. Sepse anomalit nuk është se shfaqen që në fillim, ka disa lloje anomalish, të cilat shfaqen në një periudhë të caktuar të shtatzanisë. Prandaj edhe çekimi i shtatzanisë nëpërmjet ekografisë 3 mujorën e tretë është shumë i rëndësishëm edhe për këtë arsye. Krahas ekografi standarde që bëhet Doppler fluksimetria, që na lejon të vlerësojmë furnizimin me gjak të fetusit në përgjithësi dhe të organeve të caktume në veçanti,
Dhe përpara se sa të arrijmë në tremujorin e tretë, ne kemi edhe një lloj tjetër ekografie, që është ekografia tridimensionale dhe katërdimensionale, e cila i hap një hapësirë goxha më të gjerë, të themi diagnostikimit të patologjive të ndryshme dhe të vlerësimit të morfologjisë së fetusit pra ndërtimit të tij. Po. Duhet të shtoja. Po, doktor Bene. Krahas ekografisë janë edhe disa teste ndihmëse, të cilat janë të nevojshme gjatë zonisë deri në javën e 15. Ekografinë në shëqëron një test që quhet B-test, dhe mas javës 15 dhe në javën 19 bëhet një triple test. Dy teste që ndihmojnë për ekzaminimin e disa patologjive gjenetike, trisomia Down, trisomia 18, sindromi Down. Po. Pastaj kalohet në etapa të tjera, siç është amniotensin sinteza që merret me urat e bebit, dhe bëhet ekzaminimi gjenetik për dhe patologjisht. Po. Po diçka tjetër, se ne po plotësojmë njëri tjetër. Tema është shumë e gjerë faktikisht, por ne po përpiqemi të ti ofrojmë, të themi, popullatës femërore dhe familjeve të reja, të cilat duan të realizojnë një shtatzani atë çka realizohet në klinikë dhe në spital. Ka disi, doktor Beni foli në fillim janë për këshillimin, të themi, përpara se sa shtatzania të vi, këshillimin genetik. Ka disa lloj sëmundjesh gjenetike, të cilat janë të trashëgueshme dhe për fat të mirë ekzistojnë të tëra mjetet dhe mundësitë që ne të diagnostikojmë një fetus nëse është bartës apo është i smur nga këto lloj sëmundjesh gjenetike. Për shembull, ne jemi një vend që i përkasim zonës mesetare dhe për këtë arsye hemoglobinopatit ose këto anemitë e lindura, sidomos në zonën të themi që nga Saranda, Vlora, në zonën bregdetare, ishkën e Tore, të themi, janë mjaft të përhapura, e para, e dyta është fibroza kistike, e treta janë shumë sëmundjet të tjera genetike, cilat janë trashëgueshme dhe që janë prezente në pemën gjenealogjike, të themi, të familjeve, dhe shumë familje e dinë shumë mirë, ose për arsye të fëmijëve të lindur të smurë nga këtë lloj, ose të farefisit të tyre. Dhe në përmjet ekografisë dhe amniocentezës, si që tha doktori, është e mundur totalisht të arrijet diagnostikimi bebeve në bark, sidomos të themi për këto që ne kemi më tepër problem, talasemit dhe fibrozën kistike, që është një smundje shumë e përhapur në populatën shqiptare. Përveç B-testit, triple testit dhe amniocentezës që është një diagnostike sigurt, ekziston edhe një mënyrë tjetër ekzaminimi, e cila nuk ka të themi riskun e amniocentezës, sepse amniocenteza është një lloj ekzaminimi që nëpërmjet ekografisë me të një age shumë të hollë merret një sasi lëngu amniotik nga ujrat e bebit, domethënë, dhe analizohet, bëhet diagnoza genetike pastaj mbi bazën e adenos ose karyotipit. Sot prej pak kohësh fillohet të përdoret edhe një lloj tjetër procedure jo invazive që quhet NIP, non invaziv prenatal test, dhe përftohet ADN-ja nga gjaku i gruas shtatzën, dhe kjo realizohet që nga java 11, që është vërtet një arritje shumë e madhe, dhe mbi bazën e kësaj të ADN-s pastaj mund të bëhen studime, themi, ose verifikime të gjendjes genetike të fetusit që në këtë periudhë. Pra këto janë të tëra mundësira të cilat për fat mirë mund t'i ofrojnë një gruaje shtatzën e cila mendon që të bartë një shtatzani normale dhe të lindi një fëmijë të shëndetshëm. Po. Ndërkohë, doktor Beni, shtatzania është një proces i cili duhet të ketë shumë kujdes në radhë të parë nga nëna që do të sjellë në jetë një fëmijë mbas 9 muajsh. Janë ato problemet e para shëndetësore në javët e para kur kuptohet që femra është shtatzën, kur nëna është shtatzën. Çfarë duhet të ketë parasysh, sepse nuk e di, ndoshta për një periudhë 2 mujore a 3 mujore janë ato pak ndajsit që vijnë nga stomaku a diçka tjetër. Çfarë duhet të ketë parasysh në këtë rast? Mund të kemi probleme nga më të ndryshmet, po ato që bien më tepër në sy janë çrregullimet nervore vegetative që lidhen me të përzierat dhe të vjellat që mund të kenë gratë gjatë kësaj periudhe. Këto janë relative, disa i kanë, disa nuk i kanë. Ekzistojnë dhe preparate me bazë bimore, të cilat mund të merren dhe që nuk japin efekte negative për bebin. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme që tremurin e parë të evitohet sa më shumë marrja e preparateve të ndryshme. Sado që ato nuk mund të kenë efekt, që thohet që nuk kanë efekte negative, por
marrja sa më pakën tremujon e parë është shumë pozitive për një fetus më qëndosh. Po. Gjithashtu tremujon e parë sezonis vazhdojnë egzaminimet që janë njësur për para se të ngelte shëtza. Kontrollohet gjithmonë anemia, bëhet një analizë sekrecionesh për një infekcion të mundshëm që mund bëhet shkak për një abort apo për një lindje të parakohshme më vonë. Bëhen ekzaminime biokimike për të parë funksionimin e organizmit, duke filluar që nga glicemia ose siç thotë madje sheqerit, esull të djuar pas ushqimit. Shikohet funksioni i mëlçisë, funksioni i veshkave, sepse një alterim i tyre mund të çojë probleme më vonë për shëndetin e gruas. Gjithashtu tremurën e parë bëhet edhe torçi, toksoplazmoza, rubeola dhe citomele galovirusi, ato që u rekomanduan edhe për para. Qikohet sa është imunizuar organizmi i gruas në këto raste dhe mundësia për të ruajtur për të mos patur ndonjë infeksion gjatë periudhës shtatzanies. Gjithashtu bëhet dhe kontrolli për hepatitet, gjithashtu dhe testi për sidën, që është një problem veçantë. Mirës dhe për para, shtazanis nuk e u mandohet për një grua është me AIDS, këtë një shtazani. Pa. Kjo është paka shumë për të remojën e parë, ku duhet të vitohen shumë te për të dhe marja preparatëve, që është më kërësore. Pa. Ndërko, përsa i takon të ushqyërit, të kenë kujdes në qëfarë kryesisht ushqimesh? Ushqimet, duke qenë që është një periudhë tepër ngarkuar, më thonë edhe me të përzierat dhe mbjellat, edhe ushqyerja mund të themi që ekziston një keq ushqyerje gjatë kësaj periudhe, dhe mirë është që përveç acidit folik që është i domosdoshëm 3 muaj përpara shtazanis dhe 3 muaj e parë shtazanis, mirë është që të merr edhe multivitamina, të cilat ndikojnë pozitivisht sepse duke pasur një keq ushqyerje nuk arrin ato elementë nevojshëm që janë për gruan dhe për fetusin. Që të jetë në gjendje të mirë, apo jo? Në gjendje të mirë. Sigurisht rekomandohen produkte në cilësie të mirë, në duke filluar nga peshku që përmban omega 3, që janë sardelja, skumëri, stavridhi, në tonë. Jepen merën zërzavatet ndryshme, cilat edhe mishi rekomendohet në dyre një javë. Që kam vera ushqyë, se le temi ato produkte, po. Nërko që... Pasaj gjithka është si mes edhe oreksit. Si pas oreksit të se cilës. Por gjithësit ti që dorë përfundimisht nga konsumi duanit edhe i alkoholit, apo jo? Kanë dy primarët, dhe më tonë që po që për para. E drejt, po. Se janë negativet. Të gjenë që të njësë. Doktor Dritani, gjatë përjetimit të shtatzanis, femra ndjehet ndryshe, jo vetëm fizikisht, por edhe emocionalisht. Në punën tuaj të përditshme, besoj që jepni edhe këshilla në këtë drejtim, që gjendja shpirtërore të jetë sa më optimale, sa më e mirë, sa më pozitive, në mënyrë që edhe shëndeti të shkojë mirë apo jo. Kjo është normale. Përgjithsisht ndryshimet fizike shoqërohen edhe me ndryshimet psikologjike, themi, nga fillimi i shtatzanis deri në fund. Ka shtatzani të cilat kanë një dekurs krejtësisht normal, që nuk kam probleme, por ka dhe shtatzani tjera në cilat njihen qërgullimet të anës, të themi, të psikologjisë, deri në neurozat e shtatzanis të cilat janë shumë të vështira edhe për të trajtuar pasaj. Gjatë shtatzanis, sidomos në tremujorin e parë, janë të shumë të dhe qërgullimet e gjumit. Ka shtatzanat të cilat në pjesën më të madhe të rasteve ankojnë për një përgjumësi të shtuar, po ka dhe shtatzanat të pakta të cilat të ankojnë për humbjet gjumit. Gjithashtu dhe gjëndje emocionale, përgjithsisht është e ndryshëm nga jeta për para shtatzanis të themi. Gjithmonë, ne rekomendojmë të kryet një, që gruaja shtatzan të ketë një jetë të shëndetshme, shtitje në ajër të pastër, ushqimi lehtë, duke ngrënë shpeshherë nga pak, në ato që tha doktor Beni, do më të thënë, produkte sa më afër bio, duke ju larguar gjërave konservante, duke ju larguar gjërave krudo, dhe më thëmë produkteve të mishit, peshkut, krudo, të salamit, krudo, cilat të themi nuk është se janë shumë të sigur ta, mund të përmbajnë gjërat të dëmshme për shtatzanin, mikroorganizma,
këto janë këshillat tona, domethënë në përgjithësi me anën psikologjike. Të ndëruar të rishikues, ne vijojmë bisedën tonë këtu në studio, jemi gjithmonë me mjekët obstetër ginekolog, Dritan Shpati dhe Arben Rrugja, të cilët ofrojnë kujdesin e tyre dhe trajtimin pranë klinikës New Life, këtu në qytetin e Durrësit, por sigurisht janë edhe mjekë që veprojnë në maternitetin Mbretëresha Geraldine në krye qytet. Atëherë, doktor Beni, që mund të themi për shtatzanit që mund të klasifikohen me riskë? Shtazënia është një situatë e cila nxjerr në pa shumë probleme që femrat në gjendje normale nuk i kanë. Gjatë shtazënisë mund të shfaqet një diabet, quhet diabet gestacional, kur një femër normalisht përpara nuk kishte asnjë lloj shenje apo gjatë një ekzaminimi të glicemisë apo sheqerit nuk ka pasur probleme përpara. Gjatë shtazënisë situata agravohet dhe mund të çojë në rrisje dhe i në ndërprejë shtazënisë apo rrezikim të jetës gruas që ose situata nuk kontrolohet. Gjithashtu një situatë tjetër është hipertensioni gjatë shtazënisë, që edhe kjo është një situatë shumë e rëndë që ose gruaja nuk ndiqet, nuk merr mjekimin e duhur, sidomos kur ajo shoqërohet edhe me futin loj çrregullimeve të veshkave, me albuminuri, me ku mund të mbivendosin edhe konvulsione të cilët së bashkë këto quhen sindrom që quhet eklamsi, e cila rrezikon jetën e gruas. Nëse bëhet një ndjekje e rregullt e kujdesshme, mundësia e patjes së komplikacioneve është gjithmonë shumë e vogël. Shfaqjen e sëmundjeve të tjera nga më ndryshme sepse shtazënia është një situatë ku edhe imuniteti i organizmit përgjithësi bie. Për shembull, një infeksion i thirrjes siç është kandida, është normale në shtazëni sepse për shkakun të imunitetit ulet. Ai është fajde. Mund të kemi një lërmi smundësh, më thonë që me një kap gjitha me radhë nuk është nevojshme, po ato që shoqërojnë më tepër janë diabeti dhe hipertensioni, që janë në përqindje më të lartë. Dhe si ndikojnë në fakt këto, doktor, këto lloj smundjesh përgjatë shtazënis? Këto lloj smundjesh ndikojnë përkeqësi në shëndetin e nënës, ashtu dhe të fetusit bebes që ka në barë. Diabeti është një smundje, të themi, në thonjëza shumë e fabes, e cila përveç rëndimit që i bëhet shëndetit të gruas, ka dhe efekte shumë të rënda edhe mbi shëndetin e fetusit, duke nisur që nga mundësia më e madhe për të pasur fetuse me anomali, fetuse në lindje me peshë të vogël, ose fetuse në lindje me peshë shumë të madhe, që edhe kjo nuk është një gjë shumë e mirë. Hipertensioni, preeklampsia janë pastaj çrregullime të tjera të shëndetit të gruas, të cilat shkaktojnë tek fëmia prapambetje të zhvillimit. Prapambetje të zhvillimit, e cila mund të jetë shumë e theksuar në fund të tremujorit të dytë dhe në tremujorin e tretë. Shumë të rralla janë tremujorin e dytë faktikisht, por në tremujorin e tretë, muajin e 7, 8, 9, këto lloj çrregullimesh janë më të shpeshta, të themi. Përveç këtyre, gjithashtu në ecurinë e një shtatzanie, kemi ne folëm diçka edhe për rrezikun e abortit, pra në tremujorin e parë, në tremujorin e dytë dhe për rrezikun e lindjes para kohë. Prandaj ndjekja duhet bërë shumë e kujdesshme, duhen respektuar vazhdimisht, themi, takimet apo fundamentet me mjekun ginekolog, sepse ofrohet përveç ndjekjes ekografike, përveç bisedës që bëhet me çiftin, ofrohen edhe ekzaminime të ndryshme dhe në total bëhet një lloj konsultimi, të themi, çdo muaj, çdo një muaj e gjysmë, matje tensionit, ekzaminime të tjera biokimike të gjakut, të urinës, të sekrecioneve, që janë gjërat më të rëndomta, të themi, të cilat kanë edhe një kosto jo shumë të madhe dhe të përballueshme, të themi, nga popullata. Pra janë gjëra shumë të thjeshta, por të cilat duke u marrë në kompleksin e tyre mundësoj një ecuri normale të shtatzanisë. Dhe për të patur një ecuri normale të shtatzanisë, ai regjimi më i mirë, le të themi më ideal për femrën, cili duhet ishte? Jeta aktive. Jeta aktive, në çkuptim jeta aktive. Femra duhet të jetë aktive gjatë shtatzanisë, vetëm në ato raste kur ekziston rreziku i dështimit ose abortit. Gjithmonë i ka konsultuar nga mjeku me atë regjim që ai duhet të marrë, po aktiviteti mbas edhe pak sport janë shumë nevojshëm gjatë shtazënisë. Edhe sport pak, po.
Ecja ndoshta deri në ditën e fundit, po duke respektuar domethënë normat. Po. Ecja është diçka pozitive, ndalen ajër pas ose shtatëtorit. Udhëtimet sa ndikojnë dhe si ndikojnë? Udhëtimet zakonisht 3 milionë e 3 nuk rekomendohen udhëtime gjata, sepse mund ndodhin përpritur nga më ndryshmet, që nga lindjet parakoshme dhe në rrezik nga më ndryshmet. Po. Po aktive duhet të jetë aktive gjatë gjithë kohës. Po. Ndërkohë rekomandohet mjekim gjatë periudhës së shtatzënisë se prekën pak a shumë ato sëmundje. Gjatë periudhës së shtatzënisë ekzaminimi që bëhet, normalisht në rast se do të ketë probleme, atëherë gjithmonë ato duhet të rikuperohen. Nëse flasim për një anemi, atëherë gruaja do të marrë hekurin, me cili bën zonësimin dhe rritjen e hemoglobinës. Gjithashtu, nëse kemi infeksione të ndryshme, të cilat mund të çojnë në një lindje parakoshme, bëhet trajtimi i tyre me ato antibiotik, të cilët nuk ndikojnë negativisht tek bebi. Apo probleme të tjera, hipertensioni. Për ndjekjen e shtatzënisë, doktor Dritani, sa të shpeshta duhet të jenë vizitat tek mjeku? Janë të rekomanduashme vazhdimisht apo? Për një shtat natyrisht, për një shtatzëni normale, themi një herë në një muaj gjysmë, maksimum një herë në 2 muaj janë të domosdoshme kontaktet. Në rast se shtatzënia paraqitet tek komplikume, e ndërlikume me problemet që ne tham, kontaktet janë më të shpeshta, gjithashtu edhe ekografitë më të shpeshta dhe ekzaminimet më të shpeshta. Do me thënë, ekziston një lloj ndjekje standarde, protokollare e shtatzënisë që ne kryem, por se shtatzënia gjithmonë personalizohet, të themi, sepse nuk ka dy shtatzëni njësoj. Kështu që në varësi të problemeve që mund të hasë në një shtatzëni, merret edhe vendimi klinik për një ndjekje më të personalizuar. Ndërkohë që me realizimin e ekografive, del në pajë dhe gjinia e bebes, apo jo? Kur fillon kjo fazë? Kjo zakonisht shikohet nga java 13 e gjysmë, më thonë, në atë kohë mund shikohet seksi. Zakonisht, sot në botë nuk praktikohet, pëllës nuk e përnë fare, sepse është shtuar shumë numri aborteve, të cilat nuk janë aborti ilegal, sepse kalojnë 12 javët që janë të lejuara. Dhe mund të kenë 3 vajza, presin e koma, që ti e djallë, që dhëmë vajzë dhe abortojnë. Nuk në shtuar shumë, nuk preferojnë të tregojnë sot në vendet dyshme në të rishme të botës. Në Shqipëri, është normali që. Ndërkohë që ka raste, doktor, që shfaqen edhe më shumë se një fëmijë, si që është rasti binjakve apo trinjakve? Binjak, trinjak, katërnjak, pesnjak. Ashtu? Kemi pasur në maternitetin tonë, kemi pasur raste tjela, cilat për fatë kanë shku mirë, dhe me thëmë. Por duhet të shënuar diçka që shtatzënit kryesisht janë binjake, trinjake më rrallë, katërnjake, pesnjake shumë të rralla. Një shtatzëni e cila ka më shumë se një fetus, normalisht ka edhe, të themi, rreziqe më shumë. Prandaj edhe ndjekja bëhet diçka më e shpesht, më e afërt. Për shembull, përsa i përket kontrolleve, patjetër në çdo muaj kontrollet duhet të jenë të përmuajshme. Në mënyrë absolute, për shtatzënit me shumë fetusa. Ndërkohë që nuk përfundon aty, deri në 9 muaj shtatzënia, le të themi, vjen në jetë një fëmijë dhe normalisht kontrolli i nënës duhet të jetë ende i vazhdueshëm edhe për sa kohë tek mjeku? Normalisht mas lindjes. Në rast se do të ketë probleme, po bëhet ndjekja, po nuk besoj që të ketë nevoja. Në thjesht mund të ketë vetëm nevojë për rekomandime të ndryshme. Qoftë edhe për fëmijën, për foshnjën? Mas lindjes, zakonisht bëhet një kontroll, si që është bërë për para lindjes, për të pa nëse ka humbur gjak nëna, apo e gjatë lindjes, mund të ekziston një situatë tjetër anemie, apo mund tjetë një infekcion tjetër i mundshëm, që mund tjetë pasur për para, apo përfituar gjatë lindjes. Bëhet trajtimi i tyre dhe... Gjithë shka, besoj shkon mirë më pasë. Mirë, unë ju falenderoj shumë për gjithçka tham në studion tonë, në minutat e emisionit Mjeku Pranë Jush, të nderuar të rishikues, ne folëm për temën e shtatzënisë në këto puntatë të tretë të këtij emisioni dhe sigurisht sollëm pranë jush edhe ato këshilla të mira, të domosdoshme dhe të vlefshme që duhen ndjekur dhe respektuar përgjatë këtij procesi shumë të rëndësishëm dhe të bukur, kryesisht për nënën, për të sjellë në jetë një fëmijë të ardhmën e saj. Kështu pra, unë kisha të ftuar në studio mjekët obstetër ginekolog, isha me zotin
Ndritan Shpati, ai është mjek obstetër ginekolog në maternitetin Mbretëresha Geraldi në kryeqytet, si dhe në klinikën New Life këtu në qytetin e Durrësit, por gjithashtu komunikuam edhe me zotin Arben Rrugja, ai është mjek obstetër ginekolog pranë maternitetit Mbretëresha Geraldi në Tiranë, si dhe në klinikën New Life këtu në qytetin e Durrësit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë, për të gjithë ato nëna të reja që kërkojnë normalisht shërbim, vizitat e tyre, pse jo edhe trajtimin nga mjekët obstetër ginekolog, i gjeni pranë klinikës New Life këtu në qytetin e Durrësit, do të keni përkushtimin, seriozitetin dhe korrektesën e tyre. Ndajemi këtu bashkë duke ju falendëruar për vëmendjen e kushtuar, miru pashim.